Kryerja mamografisë është hapi i parë për diagnostifikimin e kancerit të gjirit, por mjekët thonë se pandemia COVID-19 ka ndikuar negativisht në këtë proces, pasi është ulur numri i grave që kryen mamografi. Sigurisht edhe këtë vit ka ndikuar dukshëm pandemia COVID-19 në mosardhjen e grave për ekzaminime, kryesisht pa shenja klinike. Është e kuptueshme se kanceri i gjirit luftohet me prevencion, pra gruaja duhet vi pa shenja klinike. Dhe sigurisht njerëzit kanë hezituar të drejtohen institucioneve shëndetësore. Mjekja onkologe Barda Gjoni, e cila shërben në spitalin e Lezhës, tregon për shtyrë televizion se mamografia që ndodhet në këtë spital nuk është mjaftueshme për të përballuar të gjitha rastet që paraqiten për kontrole. Gruaja ka nevojë për kohën, të marrë kohën e vet, të drejtohet për vizitë mjekësore dhe pastaj asaj t'i rekomandohen ekzaminimet që ka nevojë të kryer, pastaj të kryhet konsulta në bazë të ekzaminimit dhe t'i kërkohen ekzamin me shtesë kur është e nevojshme. Ndërkohë, mjekja onkologe e spitalit të Fierit, Elona Tole, ngre shqetësimin se ka një rritje të numrit të vajzave dhe grave në moshë të re të prekura nga kanceri i gjirit. Nisur nga të dhënat që ne kemi nga regjistrat e vizitave, për 3 mujorin e fundit të 2021-shit kemi rreth 10 raste të diagnostikuar në rrethinat e qytetit të Fierit, 16 raste brenda qytetit të Fierit, 4 raste përfshin grup moshat nga 44 në 54 dhe 8 raste të tjera nga moshat 55 deri në 65. Tetori është muaj sensibilizimit të grave dhe vajzave për diagnostifikim për parandalimin e kancerit të gjirit.